Brenda 4 muajve, Komuna e Pejës do të mund të bëjë identifikimin e të gjitha prunave komunale përmes bashkëpunimit me organizatën Demos. Projekti financuar nga Demosi Zviceran ka për qëllim që të zbuloj edhe prunat publike të uzurpuara. Këtë ka bërë të ditur për kallzo.com, drejtori për çështje juridike dhe pronësore në Komunën e Pejës, Edmond Shala. Në më dhëtë njëtë në kohë, në projekti është për, edhe për atë qëllim. Të shofim gjendjen globale me të cilin dhe në Komunën e Pejës me sa disponan pasori, edhe ajo pasori, qëfar gjendje është, është uzurpu nga lira, po qëfar gjendje egzista. Në më dhëtë në të shofim gjendje momentale të atë mëngastrave. Si pas ti, gjatë implementimit të projektit ka rezultuar se shumica e prunave komunale brenda qytetit janë të uzurpuara. Fatkesisht më ndë me thonë po. Shumica e prunave, sa i përket qytetit, Pejës, prunat komunale janë shumica janë të uzurpuara. Drejtori Shala tha se pas përmbylljes së projektit do të merren të gjitha masat ligjore lidhur me prunat komunale. Ai u bëri apel qytetarëve të cilët shfrytëzojnë prunat komunale të sjellin dokumentet relevante që të vepruhet sipas ligjit për legalizimin e pronave.